Janë bërë mbi 10 vite, që t'je me sa 13 vite që unë punoj me Fridën, eksperienca ime parë ku kam qënë fare vogël, dhe duke se kur edhe unë jam rritur bashkë me Fridën, që në ato hapët e mija të para Frida ka qënë atë me mua dhe gjithmonë ka qënë dhe do të mbetet knajsi të punoj me Fridën. Është njëri mrekullushëm dhe rrjedhimisht edhe puna del akoma dhe më bukur bëhet edhe më e lehtë, pavarësisht se fotot dhe video dalin gjithmonë të mrekullueshme, por puna nga mbrapa është kolosale. Është një staf i tërë i cili mundohet me ditë e natë për të na qëndruar edhe neve në dispozicion me çfarëdo lloj gjëje që na duhet për dalë edhe më pas ai rezultati fantastik që të gjithë ju shihni në fund. Pavarësisht se është një punë e vështirë, e lodhshme, të gjithë jam e bindur që e shijojm shumë edhe Frida ka krijuar një familje të madhe rreth vetes së saj dhe jam e bindur që me dashurinë që dhuron na e bën që të gjithë dhe gjithçka shumë herë më të bukur. Më kam vetur gjithë tjetër tani, vetë se them që edhe në ditën time të dasmës, dhije që do jem në duar të sigurta me goca që i njohë shumë mirë prej vitesh tashmë dhe më njohin dhe mua shumë mirë, kjo ka rëndësi në fund të ditës.